Falenderojmë Allahun Gjellëshanu, kryusin e gjithësisë, për shëndetje, salavatet, selamet, ja dërgojmë më dashurit Allah dhe dashurit tonë Muhammedit a.s. Familjes e ti, shokve ti dhe gjitha atyre cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e fundit. Ndërum vlazër, ndërum gjemot, besoj që neve si musliman nuk na ka hije dhe nuk na shkon për shtati që me na kalu gjanat edhe mos me i marrë vesh se që o ka ndodhë. Edhe këtë ditë peshohëm se qëfar thire shpo kemë, qëfar fushata, qëfar organizime po bojnë. Allah Gjeleshanu hu kur folë në Kur'an për familjet, edhe të profetve, edhe për familjen, për rajën e njeriut, Allah Gjeleshanu hu në surën Nahl, ajetin 72, thëtë, Allahu ka bu nga lloji juv, nga lloji juv bashkëshorte. Pastaj vazhdon, nga këto bashkëshorte Allahu Gjeleshanu ju ka bu juve që me pas fëmijë edhe nipër, nipa. Nga bashkëshortet me pas fëmijë edhe nipa. Në ajetin tjetër Allah Gjeleshanu në surën El-Hujurat, ajeti 13, thët, o ju njerëz, këtu s'pi drejtuat muslimanve, po këtu po volë për gjithë njerëzit, pa për jashtim. Thët, o ju njerëz, neve ju kemi kriju nga mashkulli dhe femra. Nga mashkulli dhe femra. Edhe ju kemi bo popuj dhe fise. Nuk po thetë Allah Gjeleshanu hu, o ju njerëz, na ju kemi kriju prej mashkullit dhe mashkullit, pej femrës dhe femrës, ja, po thetë pej mashkullit dhe femrës. Kështu ju kemi kriju, Allah Gjeleshanu po thetë. Kjo është natyra. Po ju s'dini, ju s'na i kuptoni botën neve, ju se kuptoni këtë qashtje. Kështu ju thuj njerëzë. Ndërsa Allah Gjeleshanu në surën mëlkë, ajetin 14 thot ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir. A nuk e din ai që i ka kriju? I cili din se anë detajisht, hollësisht i din Allah që shumë. A nuk e din ai që kanë nevojë njerëzit? A nuk e din krijuesi, ai që na ka fal, ai që na ka jaratis neve? Qysh është marrë? Është kanë me tjertë me nga kalzu që nga spodim? Mirë po, e jotja dhe jemja është që ma e pakta me kry detyren tonë e cilën e ki. Me qa që so ki mundësi? Me ngrit zonën, me bo shkrime, postime, me shpërndo, me mbrojt familjen. Kjo është roli jote dhe jemi më i pakt, i mundi më i vogël që mund është me dhonë, kontributi më i vogël kjo është. Po thëtë pejgamberi alajhissalam, ai i cili e shenë të keqe, le ta ndryshon me dorë, mos të mujt me dorë, me gjuhë, le të fletë, le të shkruan, le të njofton, mos të mujt as me këta, atëherë me zemër, kjo është shkolla më e ulët e imanit e besimit, me zemër mos me pëlqy. E diko që të të hajtë se so punë e jamja. Qa më varet pej meje? Jo, zotit ty dhe musë të kam e të vetë, a e ke nalë, a e ke stëpu, a e ke ndryshu, kam e të vetë, ti qa ke mujtë me bu, a e ke bu, qa ke pas ti mundësi, a ke bu, qëta kam e të vetë, zotit? Andaj ata që mundohen me shkatru familjen, e pishohen për ditë, a e dinit ndërumë, prej shejtanve, prej të mallkumve, iblisi, kryesori i shejtanve, kur e ngrit në derexhën, shkallën, pozitën më të lartë, kujt jep pozitën më të lartë, kryesori i shejtanve? Kujt jep? Atij shejtanit i cili ka arritë me prish një familje. Kto e afron gat vetë.
ato që ka vro, që ka bu, që ka pi alkohol, ke bu, kesh, ke bu, ke arrit, ke... Ai që arrit me shkatru një familie, këti i thët hajde nga të vetit. Se kur prishet celule a familjes, kur prishet temeli, tjera të jënë këtë kolaj. E sot me të madhe është ka punuat me prish këtë temel. Familjen me prish, si të prishet familia tjera të jënë këtë kolaj. Unë e kom përmenë në të kalumën, po e përmeni prapë. E kom spjegu këtë në ligjerat po është. Kur Allah Gjeleshanu e ka shkatru popullin e lutit, populli i lutit cilë kanë shku me gjinin e njejt, Allah Gjeleshanu u thët, fe gjallën e aliehe se filehe. E kemi ngrit nalë, komplet, vend banimin, pastaj e kemi këthy mrapsht të poshtë, edhe ju kemi lëshu gur pe qilit. Denim. Denim i dhem shumë për këtë lojt njerëzve. A na ikona, s'na ikona, t'na pëlqen, s'na pëlqen, i doket dikujt si doket Allah në Kur'an, kështu ka thonë. Po dikujt i doket kjo, në shtys, e pakapshme. Po e për seris prap, e kumë thonën të kalumen, ju bëj lutje, rigjo, sot janë mundësi rrjetet sociale, hinin internet, hinin Google dhe shkrune, qyteti Pompejit, shkru në qyteti Pompejit, edhe lexoni, hulumtoni pak ato këqënë. Para 2000 vitev ka ndodhë kjo. Një provincë ofër Napolit në Itali. Para 2000 vitev ka ndodhë. Hale sot arkeologë bujnë zbulime ato. Ku pe një kodrës ka dalë vulkan zjarë, i pa pritshëm, që s'ju ka dhona fatas me levizas me ikë. Edhe i ka nëzonë qatë opozicione që janë konë. Qëtongun. Hini, hullumtoni, e shini. Tregujnë arkeolog dhe historian, thët, jënë gjithë vene, jënë gjithë njerëz, gjveshur, lakuriq, dhe thët që janë konë nokte i moraliteti, edhe gjinis njëjtë. Gjinis njëjtë, edhe në 10 metra katrorë janë gjithë 30 persona. Lakuriq. Leje poplin e lutit, largë është e. S'po besujna, këshënë para 2000 vjetëve. Hale e sot arkeologë zbulojnë ato. Ka dolë zjarën vulkan, edhe i kalonë Allah në qatë pozitë. Sikur që e kalonë faraunin. Pse e kalonë faraunin? Për ata cilë kanë logikë, me mëndu, me morë mësim. Po dhe për këto njëjtë po thetë Allah Gjelshonë, unë surën Fetir, ajetin 43. Fëheljen dhurune illa sunnetul awelin, a presin që diçka tjetër kam ju ndodhë përvesë se që ajo kanë ndodhë aty në maharët, popullit Pompejit, po dhe ata cilë ju gjasojnë këtyne. Shembul, me po, qysh Allah Gjeshonu i ka dënu. Edhe sot italianë thujnë për këtë kodër, kjo hale është kodër që pritët rëzik pesona, s'ka si vëri pesona. E këshur në hullum tëni, që ka kanë bëhë këta njerëz që ju ka orët këtë dënim pe Allah Gjeshonu u kështu. Mirë po prapo e përsëre se jehotja edhe jam e është me këshilu ato që e ki ndurë. Që ato që aso ki mundësi. Kër po folë Allah Gjeshonu për Beni Israel, cilët janë malku, për çka janë malku? Pse kanë heshtë, kanë thonë, së është punë e jemja, nuk e dëtyre e jemja, e ka pranu. Kenu lejet e në heunë, anë nuk kërin thalu. Dhe të Allah Gjeshonu, nuk ja kanë të regjë drejtin, një kjetërit, kërë e kanë po të bu gabime. Po thëtë pejgamberi a.s. ku do që përhapet amoraliteti, shturje moralit. Nuk e godet Allah Gjeleshonu atë popull përvese me nënshmim, poshtrim, varfri, edhe Zotin arrujt, denim. Amo në atash për interes, dikujna, na duhet me hesht. Për interesa që na kemi synime, na duhet me pranu gjitha.
Thet Malik ibn Dinar, një për njerëzve të devotshëm. Thet jemi tu ja bur rafsh njëri tjetrit për interesat dynjos. Jemi tu ja bur rafsh njëri tjetrit për interesat dynjos. Nuk po urdhnojna për mirë edhe s'po ndalojmë nga e keqja. Kështu s'na bon Zoti. Thet Malik ibn Dinar, për shkak të interesave të kësaj dynje, jemi tu ja bur rafsh njëri tjetrit, ama kështu Zoti s'na bon. Andaj një poet gjerman thët, kujdes nga ata mish, cilë duken mish, ndërso janë dveshur me tesh, janë ujqi, thët ndërso janë dveshur me tesha dele. Ta duken si mish, ama janë ujqi, dveshur me tesha dele. Ndërso një tjetër thët, liria për ujqit, liria për ujqit është vdekje për qingjat edhe delet. Inshallah Allahu Gjeleshanuhu që na i bën të mundur që gjithë se cili pejneve, ato që ka Zoti ja ka dhonë kompetencë, ato që ka Zoti ja ka dhonë mundësi, me që ato me kry rolin obligimin e vetë cilin e ka. Ma e po këta, kur dalin para Allahu Gjeleshanuhu me thonë, o Zot, unë e qa ku mujtë me bu këmë bu. Qa që ka, qa ki mundësi, kapacitet, në që ato që ka me të marë Zotin logari. Allah e gjëshonu, inshallah, familje tonë, evlat tonë, shëshrin tonë, poplin tonë, për dhe njerëzimin përgjësi, erun nga këto kurtha dhe këto gjana cilat nuk sielin asgjë tjetër për vetë se shkatrim dhe degenerim. E kulu ka u liha dhe vëstat.